Fronti Europian nuk do të votoj për interpelancën ndaj kryetarit të kuvendit Afrim Gashi. Deputeti Blerin Bexheti tha se si grup parlamentar do të japin vërejtjet e tyre, por për çështje parimore nuk do të votojnë për shkarkimin e tij. Ne do të japim vërejtjet tona për punën e zotit Gashi, edhe pse pas intervistës që qarkullon gjatë ditës djeshme, mendoj që ai duhet të kërkojnë falje shqiptarëve dhe të tërhiqet edhe nga skena politike, jo nga kryetari i parlamentit, por megjithatë do të mbetet në ndërgjegjen e tij, por ne për arsye parimore, për çështjet që janë të ngritura do të debatojmë për argumentet, por nuk do të votojmë për shkarkimin për iniciativën e Levicës për çështje parimore dhe principiale. Edhe Ilire Dauti tha se nuk do të bëhen pjesë e skenarit, që si pasaj është i parapërgatitur dhe ka për qëllim të tërheqë vëmendjen e publikut. E tëra që mund të bëjmë ndihmë për ta është që vetëm mos e votojmë këtë interpelancë, që ashtu si shtash të para pregaditur nga të gjitha të bashkë, thjesht për pak vëmendje nga opinioni. Ne nuk do bëhemi asesi pjesë e këti skenari. Ndonë se nga LSDM janë shprehur se do të votojnë kundër Gashit, një gjë të tillë nuk do të bëj edhe deputeti Fatmir Bytyqi. A interpelancën kundër Gashit të ngritur nga Levica e quajti shoviniste dhe ksenofobe. Qërimë është staf për tjetë? Mendoj se detajet janë ato që bëjnë ndryshimin mes qëndrimit të partizë, Fatmir Bytyqi. Nuk mendoj se në të kaluarën, po dhe sot jam i priru që të përkrah interpelancë nacionaliste, shoviniste dhe ksenofobe, si që është interpelanca e dërguar nga Levica për kryetarin Afrim Gashi. Votimi për interpelancën pritet të bëhet në mbrëmje.